30 vitesh banor të rrugës Azem Hajdari dhe Gjelbërimi presin investimin e këtij akti rrugor. Punimet kanë filluar që 3 vite dhe vazhdojnë të zvarritet, por banorve askush nuk u jep një shpjegim. Vetë kryeministri Rama e cilësoi si bulevard i ri, por nga punimet duket se edhe ky investim do ketë fatin e investimeve elektorale. Aksi rrugor që lidh qytetin e Durrësit me zonën e Shën Vlashit, ku ndodhet kompleksi i pallateve të reja për strehimin e të prekurve nga tërmeti, u cilësua nga Edi Rama si bulevard i ri i Durrësit, por zvarritja e punimeve ka bërë që banorët e zonës të kenë pak kënaqësi për këtë investim. Pamje që sjell syri televizion nuk ka nevojë për shumë koment, teksa ndodh se punimet po bëjnë gati 3 vite që kanë nisur, gjendja aktuale lë për të dëshiruar. Kanali i hapur i ujrave të zeza rrezikon shëmbjen e rrugës, teksa sistemimi i ujrave të zeza nuk është bërë ende në parametrat bashkohor. Banorët jashtë kamerës shprehin se cilësia e punimeve është shumë e dobët dhe asfalti sapo shtruar ka nisur të dëmtohet, ashtu si dhe pemët e mbjella që janë tharë ende pa lulëzuar. As bashkia Durrësi dhe as agjencia kombëtare ujësjellës kanalizimeve nuk u përgjigjen banorëve për ecurinë e punimeve për këtë investim. Janë të shumtë ata banorë që po tentojnë të nisin një sipërmarrje, por nëse ky investim nuk avancon, ata shprehin jashtë kamerës se nuk kanë ndërmend të investojnë më shumë.